Edhepse vetëm 7 muaj më parë, Victoria Beckham solli në jetë vajzën Harper 7 pas 3 djemve, bashorti i saj, futbollisti i njohur David Beckham, po ndëron për një tjetër fëmijë. Vic dhe David janë prindër të Brooklyn 12 vjeç, Romeo 9 vjeç dhe Cruz 6 vjeç, dhe vajzë 7 muajshe Harper. Megjithatë, duke se ata mirëpresin dhe një fëmijë tjetër, me qëllim realizimin e ekipit perfekt për 5 antarë. Në një intervistë do transmetohet në ETV1, Beckham deklaroi se ai ishte jashtëzakonisht i gëzuar kur mori vesh që fëmia i katërt ishte vajzë, pasi ishte i bindur se do të kishte një tjetër djalë. Di çfarë do ndodh në të ardhmen, ne mund të kemi një ose edhe dy fëmijë të tjerë. Ne nuk po mendojmë që të bëhemi sërish prindër, por nëse ndodh do të ishte shumë mirë. Ne i duam shumë fëmijët, është një ndjenjë shumë e bukur. Ne jemi persona shumë të zënë me punë, megjithatë kënaqemi shumë me fëmijët tanë. Jemi njerëz me fat sepse kemi 4 fëmijë të shëndetshëm, tha David Beckham. Çifti Vic dhe David janë shumë hermetik dhe përpiqen ta mbrojnë shumë prej metjeve jetën e tyre personale familjare. Megjithatë, David theksoi se ai dhe bashortja e tij bëjnë një jetë normale me fëmijët e tyre. Ne i çojmë në shkollë, i marrim prapë prandaj, i çojmë në aktivitetet ndryshme dhe mundohemi që tu jemi gjithmonë pranë, tha David Beckham.